Nuk po më lër të mbaroj që kryeministin e kemi është Edi Rama. Kryeministin e kemi flasim është për Edi. pas zgjedhjeve, si do procedohet. Ma lër që logjikën time ta përfundoj unë, mos më fut rrota në shkoping. Kryeministin e kemi, pra nuk është debat për kryeministin, dua të them. E kemi kryeministin, të mirë të keq, disa e duan, disa se duan, është Edi Rama. Ky është debat për opozitën, për shtetë ndërtimin. Do kemi opozit apo s'do kemi opozit? Sepse shiko çfarë ndonë, nuk është vetëm Sali Berisha i përndjekur nga prokuroria dhe politika. Është dhe shefi tjetër i partisë së dytë më të madhe në opozitë, Ilir Meta, i partisë Lirisë. Është edhe Fatmir Mediu. Po si ka mundësi që tre shefa partisë opozite, nga më i madhi te i vogli, janë në thjegzën, në grygën e pushkës së Spakut. Si ndodh kjo? Ka ndonjë lider, po lideri tjetër që ka qenë që 98-ën, po ka gjatë, në mos më gjatë në pushtet, se të gjithë këta nuk ka bërë asgjë gjatë këtyre 26 viteve pushtet, drejt për drejt në pushtet. Ministër, kryetar bashkie, kryetar qeverie, kryetar opozite, më pak se gjitha këto. S'ka bërë asgjë, kanë bërë vetëm këta. Është një diskordancë, është një mospërputhshmëri që është ulërice, bërtet. Do të flasim për këtë, ta adresojmë këtë. Nëse se bën spaku, do ta bëjnë mendjet e ftohta, pavarësisht se ku janë majtas apo djathtas. Pakën ta themi, ndoshta nuk ndryshojmë dot gjë, po a mund ta çlirojmë veten nga kjo barrë e cila duhet i rëndoj kujdo me dy pare mend, se si ka mundësi që çfarë është kjo përpjekja për të zhbërë opozitën, për të mos patur opozitë, për të patur parti? E kemi provuar një herë parti në shtet, një parti. E kemi provuar, nuk na ka dalë mirë. Nuk na ka dalë mirë, pavarësisht se kujt është hija, Enver Hoxhës, Edi Ramës apo kujt do qoftë, partia shtet Shqipërisë nuk i ka ecur. Me një parti shtet, Shqipëria dhe shqiptarët kanë dalë me brinjë të ngjitura pas lëkurës, me dhëm të rënë, të shtrembëruar e me radhë. Do të thoni ju që jemi në kohë tjera e s'do të ndodhin këto. Njerëzit prandaj po ikin, prandaj kanë ikur 1 milion, sepse disa e nuhasin më shpejt këtë, disa të tjerë që kanë ndonjë punë, janë nga pak patronazhist, ju në mos rreth pikon, ju del qyli në një vrimë në një tjetër, por e bukura e gjithë kësaj skeme është se vjen gjithmonë një ditë tek ty, tek secili prej nesh, ata që thonë kur i bëhet tjetrit, thonë që s'ka gjë se s'ka ardhur ende tek dera ime. Lufta ndaj opozitës është luftë kundër çdo shqiptari, edhe kundër socialistit. Ata që zgjedhin të jenë socialistë të ndershëm, ata që mendojnë që marrin frymë nga mushkëria dhe gabxheri i partisë, edhe njëherë e kemi provuar atë frymëmarrje dhe Shqipëria nuk ka dalë mirë nga partia shtet. Zoti Leila, ne folëm për